Mbrëma, mirë se keni ardhur të ndëruar e të reshikus të Albi Kej TV, mirë se keni ardhur në personaj Alp. Në këtë të shtun, një tjetër personaj shumë interesant do në shoqëroj gjatë këti transmitimi live. Pikrish këtu në studion e Londrës, pikrish këtu në televizionin e parë dhe të vetëm në Mbretërinë e Bashkuar Albi Kej TV, cili tashmë ka një tjetër shtrije dhe më të madhe, përveç se faqës në Facebook, përveç se në Digital, në IPTV, së fundmi edhe në IPCO, me të vërtet një arritje që ne i përgëzojmë të gjitha ato bashkëpunëtor, të gjitha ato marveshje, të gjitha ato marveshje të nënshkruara. Është me të vërtet shumë interesante, sepse shikueshmëria Albi Kej TV sa vjen në rritet është një knaci e veçantë që ne jemi pjesë e televizionit të parë dhe të vetëm në Mbretërinë e Bashkuar. Në këtë radhë të këtyre ecurive, këtyre gjërave kaq fantastike që po realizon Albi Kej TV, një tjetër person i bashkangjitet asaj liste shumë të madhe të shqiptarve të suksesshëm anëmbar botës, pra atyre shqiptarve të suksesshëm jo vetëm në Mbretërinë e Bashkuar, por gjithandej. Për natën e sot me ashtu si që jeni njoftuar dhe pak orë më parë, kemi të ftuar një doktor, një kirurg, një kardiokirurg. Është pikrisht bëhet fjalë për knacin tuaj dashur miq, doktor Kristo Papa. Mirë se erdhe i nderuar. Mirë se u gjeta. Faleminderit shumë. Faleminderit që ke gjetur mundësinë, që ke gjetur kohën dhe ke lënë disa impenjime për të qenë së bashku këtu me mua në studio dhe për knacin e gjithë teleshikuesve të Albi Kej TV që na ndjekin gjithandej. Faleminderit. Faleminderit. Doktor Kristo, dashur miq, është një doktor i ri në moshë, por me një karrierë, një eksperiencë shumë vjeçare, disa vjeçare në disa vende të botës. Doktor Kristo, nëse mundesh të na përshkruash pak veten me 2-3 fjali, nëse arrin dot? Doktor Kristo, rreth parë është një njeri, pastaj është një mjek, uman që kërkon të ndihmoj sa më shumë ka mundësi pacientit dhe ti. Si e përkufizon veten? Je kështu tip nervoz, i qetë, shumë i qetë? A bësh nervoz ndonjëherë? Profesioni që bëj është shumë i vështirë edhe e ruaj shumë qetësin time brenda në sallën e operacionit. Nuk bëjmë nervoz, kërkoj të jap maksimumin në operacion, pse se bëjmë operacione goxha delikate, operacione në zëmër, edhe në mushkëri, prandaj duhet të ruajmë qetësinë, gjaftësinë për pacientin tan. Po, doktor i nderuar, të lutem na trego si e ruan atë gjaftësinë, duke parë ndoshta edhe shumë situata delikate, situata në limitet të sekondave, të minutave, në limitet të jetës apo të vdekjes, si arrini ta menaxhoni situatën? Kjo është një eksperiencë që neve në gjithë këto vite që na fillimi mjekësisë deri që arrim të jemi specialist ose profesora, jemi të trajnuar që në fillim të arrim maksimumin për sa i përket përgatitjes tonë, edhe është një përgatitje goxha e madhe, e vështirë. Por duhet me shumë punë, me shumë përgatitje teorike, praktike, të japi maksimumin. Edhe pjesa e psikologjisë është shumë e rëndësishme për mjekun, që atë momente, sidomos momente shumë delikate, të jetë gjakftot. Bravo. Doktori, për knacin e gjithë teleshikuesve, kishim dëshirë të dimnim diçka tek familja jote, diçka nga priardja jote familjare, prindrit të tu, lidhja me mjekësinë e tjere tjere, ndoshta ka qënë vishmëri e para ardhësve të tu apo diçka. Si mund të na tregosh, do të na tregosh diçka nga jeta e familjarve tu, e nënës e babajt? U vim në një familje normale, mesatare e shqiptare. Tipike vlonjate. Kam lindur në Vlorë, edhe prindemi janë nga Vlora. Kam jetuar dërë në moshën 6 vjeqë, ku jam pritur në praninë e gjyshëve. Kemi, prindit kanë qenë për një periud, kanë ushtruar profesionin veterinar në Shqipëri. Më vonë në vitet 90, në moshën 6 vjeç, për arsye ekonomike, kemi emigruar në Greqi. Dhe ata nuk e kanë ushtruar më profesionin, kanë bërë punë të tjera. Ka qenë një fillim shumë i vështirë. E vërtet është që kjo dashuri për mjekësinë filloi kur isha në universitet,
isha në lice, kur fillova ato që janë lëndët e biologjisë dhe anatomisë të njeriut, aty u... Impakti i parë, aty ajo shkëndija e parë pikërisht aty. Aty u dashurova me këto dy lëndë dhe mendova pse mos t'i jap kontributin tim të shpëtoj jetët e njerëzve. Bravo. Doktor i nderuar, nëna, babai, gjyshërit e tjerë, para ardhësit e tu, a kanë diçka lidhje me atë tipike vlonjate, unë që duke ra gjoksin apo jo? Ne jemi një familje... Është tipike tek ju apo jo? Jemi familje normale shqiptare, me traditat e saja. Ma dje, neve kemi qenë për shumë vite në Greqi, unë që në moshën 6 vjeç, emigrova me familjen time në Greqi, edhe njëna fakte që unë flasë Shqip, është që në familjen tonë i matë, ka që një person shumë patriot, adetar për Shqipërin, të ruaj traditat shqiptare. Ne kemi folu, ka që një regull i rep në familjen tonë që të flitet vetëm gjua Shqipe, edhe unë dhe edhe vlaj, edhe motra kemi folu vetëm Shqipë, edhe mi rritur në atë frymër për që gjithmonë të japim një kontribut përsa i përket vendit tonë Shqipërinë. Po si ka mundësi o doktor i nderuar, 30 vite në emigracion, pra ke filluar emigracionin nga Greqia, pra vendi fshin, Itali, Amerika, tjerë, po 30 vite dhe Shqipja jote perfekte. Tashi, do të them bravo ty si person, apo edhe nënës edhe babajt, pra një falinderim, duhet të ndaj falinderimin, apo si? Është një merit e familjes. Absolutisht një merit shumë e madhe. Po, ka qenë dhe një dashuri që edhe unë personalisht kam për Shqipërinë edhe për... Po dhe familje ka dhe një impact goxha të madhë për të ruajtur gjuhën Shqipe. Gati, doktor i nderuar, është e pabesueshme që një person 30 vjetë të jetoj jashtë Shqipërie, larg nga Shqipëria, dhe të flasë në kaq perfekcion, po një lapshe ama, bravo, seriozisht bravo, bravo. Kështu jemi live një ditë ndërruar teleshikues, telefoni i doktorit po bie, kështu që ju kërkojmë djesë ndërsa mund të ketë bërë një interferencë të vogël, por që zëzi, live ndodhin këtë gjëra. Mirë, doktor i dashur, cila ka qënë ndoshta për shkrueshmëria, shpak e vështirë të themi këshu po, ndo një moment i veçantë të këfërmëria jo të mund të përmëndim? Fërmëria ime ka qënë një fërmëri e këtë... Që, doktor i qapëkën, i qitë, mishtrec? Pak qapëkën, po i rritur në pranin të gjyshve, shumë aktiv si fëmi. Doktori, pse po përmend vetëm gjyshët fillimisht, pastaj nënën e babait? Ka shumë kënë ndërmjet me gjyshët? Kam ndërmjet me gjyshët, pse se edhe babai, edhe mamaja kanë qenë në punë, edhe jam rritur me dashurin e tyre, prindin kanë qenë prezent në bazë dite, edhe ma di edhe një gjagja i madhë, i mbaj mënd, kam qenë i vogël, që më mërë të nga kopshi, gjagja i madhë, që mbaj këtë si kujtim, ka që një eksperiencë goxha pozitiv. Shumë interesante. Ndo një kujtim të vogël, ndoshta dhe jo i vogël, mund tjetë edhe i malë pa tjetër, pse jo, nga gjyshërit, qëfar mund të ndandash me teleshikues në Albi KTV? Mbaj mend që gjithmon kur këthesha në kopshi, bejat e shpia e gjyshi që kisha afer në Vlorë, edhe gjithmon ajo gjella tradicionale shqiptare, gjithmon gati, me atë o gjakun, me zjarin, me drurin, është një diçka që më mungon në e shkuara ime. Si ke qënë si nxënës në shkollën fillore? Në moshën 6 vjeç ikëm në Greqi me familjen. Pra klasën e parë nuk e ke shijuar në Shqipëri? Nuk e kam shijuar në Shqipëri, u transferuam në Greqi, në Athinë, bashkë me familjen time. Ka qenë një periud shumë e vështirë, si fëmi emigrantësh duke filluar një jetë të re në Greqi, duke nuk ditu dhe gjuën, mbaj mend një kujtim shumë të rëndësishëm, ishte që i matë më mori një ditë edhe vajtëm në një supermarket. Isha bashkë me të edhe pash një diçka që mbase në Shqipërinë ato kohë ishte pak e vështirë, duke futu supermarket, duke parë këtë supermarketin me plot me ushqime, me gjëra, edhe bajmë ndi që ishte plot me qokolata.
Wow, dhe impact i parë, oh, mrekulli, çokolada gjithandej. Çokolada gjithandej edhe ishte diçka që për ne, për mua që isha një fëmijë i vogël, ishte një gjë shumë e madhe, edhe madje babai më bloi një çokoladë edhe ne na u duk sikur ishte gjithë bota. Absolutisht. Ishte një gjë shumë e vogël, po në atë moment shumë e madhe. Ishte një nga periudhat më të vështira, pse se familja avash-avash filloi duke u integruar në Greqi. Unë u regjistrova në shkollën e parë, me vështirësitë e saj si ka pas Greqia. Kemi qenë një nxënës që impenjoresha shumë dhe aktiv dhe me sportin, po dhe me lëndët që mua më pëlqeni si nxënës fillore. Deri në moshën 13-14 vjeç goxha aktiv si dhe nxënës i mirë. Më fal doktor që të ndërpres, të kërkoj ndjesë. A ndjevi disi vështirësi që për herë të parë në jetën tënde të uleshe në bankat e shkollës, por jo shqip. Ku nuk flitej shqip. Ishte si adole, si e menaxhove, si të ndihmuan prindërit për ta menaxhuar situatën. Prindërit kanë qenë prindër prezent për neve, për fëmijët, na dhanë suport madh, po dhe shkolla në ato kohë në fillim që të aventurës në Greqi ka qenë goxha një ndihmë e madhe. Mbaj mend mësuesen e fillores, po zgaboj emrin, kishte Aneta, na ka ndihmuar shumë mua personalisht, më ka ndihmuar shumë, ka ndendur pranë, më ka shpjeguar fjalët e para në gjuhën greke. Edhe ka qenë një person goxha i afrushëm, i ngrohtë, pozitiv. Ishte ajo që unë kërkoja si fëmijë për ato hapat e para në atë Greqinë, atë diasporë të vështirë. Çfarë mban mend nga ajo kohë që ta mbyllim atë kohë dhe të vijojmë pak në bisedë? Ajo kohë ka qenë një kohë pozitiv, e vështirë për sa i përket integrimit. Në Greqi ka qenë një periudhë e vështirë për mua si shqiptar dhe për familjen tonë, pse se ka pasur vështirësitë e saj. Greqia ka qenë një vend që po ka mirëpritur shqiptar, po ka pasur edhe kontradita edhe mos kuptime, pse se shqiptarët nuk janë ata që shpeshherë kalojnë në mesazhet shqiptare. Ka njerëz që janë shumë të mirë, janë njerëz inteligjent, ka njerëz me kulturë, ka profesionista. Besoj që është një gjë që në Greqi pak kjo ishte një diçka që mungoi. Mbaj mend që në moshën 14 vjeç për arsye familjare fillova të punoj, pse se kështu ishin rrethanat familjare. Është normale. Me vështirësitë e saj fillova edhe duke bërë punë të ndryshme për të realizuar për sa i përket të dhënë një ndihmë familjes. Edhe në atë kohë mbaj mend që fillova ato që ishin objektivet e mija për mjekësinë. Po përgatitja, fitova dhe një bursë para universitare në Itali. Ato dy vjetët e fundit u fokusova në veten time, punova shumë. Ishin dy vjetët e fundit të liceut, ishin shumë të vështira. Për çfarë ke studiuar, më fal, doktori, në licej? Apo i përgjithshëm? Kam qenë në licej, se në Greqi shkolla është ndarë në tre drejtime. Kur e kam bërë una, ka qenë drejtim pozitiv, teknik edhe për klasik. Unë kam qenë në drejtimin pozitiv. Pozitiv, pra janë shkencat e sakta? Biologji, kimik. Pra një sistem disi ndryshe, doktori nderuar, apo jo me Shqipërinë? Ka qenë ndryshe. Asaj kohë, kuptoj. Edhe në atë drejtim që unë zgjodha ishte drejtimi që kisha akses për sa i përket mjekësisë. Çfarë adoleshenti ke qenë? Kam qenë një adoleshent goxha. Shumë me parime apo gjithandej? Kam qenë një adoleshent me parime. Me parime fikse për të bërë mjek apo jo? Kam qenë një adoleshent me parime pse se në atë periudhë pak të vështirë të adoleshencës u hasa me lëndët, si ju thash, e biologjisë dhe anatomisë. Ajo ishte i pakt i parë që ishte një dashuri që unë pata. Si kuptove? Si kuptove tek vetvetja? Na tregu pak atë momentin që një shkëndije vogël. Ishte një shkëndije pse se duke lexuar biologjinë, anatominë, mund të arrija atë që besoa në trurin tim që mund të jetë e ardhmja ime duke shpëtuar njerëzit. Duke u futur në mjekësi,
thash që kjo është profesioni që unë dëshiroj të bëj për për jetën. Është vërtet që adoleshenca, kur për herë të parë neve si unë si adoleshent kemi qenë me bashkëmoshatarët grek në lice, ka qenë një adoleshencë që ka pasur dhe kontradita, pse se vinim në një realitet ose në një shtet tjetër. Besoj që mund të ishin dhe çik më mirë për sa i përket. Ke patur vështirësi, doktori, më fal, gjatë asaj periudhe disi ndoshta probleme pak shqiptaro-greke apo anasjelltas, ka patur ndonjë racizëm diku këtu atje apo jo? Nuk do ta thoj racizëm, besoj çik mund të ishin. Ke nuhatur ndonjë gjë jo shumë normale? Jo, besoj që mund të ishin pak më të integruar për sa i përket në aspektin shoqëror me bashkë. Ama nuk i patur vështirësi në zhvillim, në përparim, në qytetërim, absolutisht. Jo, absolutisht. Kemi qenë goxha të integruar, po besoj që mund të ishte bër një integrim më i mirë i shqiptarëve. Unë personalisht kjo është ideja ime që mund të ishte bërë një përmisim të atë që ishin kjo që ishte rinia shqiptare në Greqi, mund të kishte më shumë oportunitete. Mm-hmm. Kjo është që mund të ketë krijuar diçka jo fort. No. Okej. Okay. Në atë periudhë, si ju thash, pata një fat shumë të madh në vitin e fundit të parës në barë liceum. Pra të gjimnazit. Të gjimnazit. Okej. Okay. Fitova një para bursë. Po si e fitove në treko pak? E fitove se ishte një shkollë italiane. Unë rastësisht duke punuar u asa me këtë shkollën. Po ti ishe një greqisht folës perfect. Ishe një greqisht. Po italishten ku si? Ishte pse se aty ku punoj afër edhe bëja dhe shkollën e ty në kohë, pash këtë shkollën italiane dhe u interesoha dhe vajta pyeta po ka në një mundësi për një bursë për të mësuar gjuhën italishte. Pra, tipi ju tregon doktori që ti je një tip këngulës, kërkues. Shumë këngulës. Bravo. shumë këngulës dhe nuk dorëzojmë kollaj. Bravo. Për të arritur atë që është qëllimi im. Në atë periudhë vajta u informova, mora gjithë informacionet, pse se desha të arrija atë që ishte ëndra ime që si e pasqyrove tek prindërit, si e paraqite si opsion. I thash që ekziston kjo si mundësi që mund të bësh një mund të kesh një bursë për të përgatitur për në mjekësi për në Itali, edhe aplikova dhash konkursin e fitova këtë bursën për të përgatitur. Si e pritën? Shumë mirë e pritën, thanë që po do të realizosh ëndrrën tënde, duhet të vazhdosh rrugën tënde. Është një rrugë shumë e gjatë. E vështirë. E mora të bursën, unë isha për në Itali, u arrita, kam arritur në një periudhë, e mbaj mend ishte 13 gusht, BEAR, jam dedikuar studimi duke përgatitur për në mjekësi me këtë bursën. Erdi dita e provimit dhe u dha konkursi, edhe aty filloi ajo që është udhëtimi im. Ke qenë afër Ferragosto kështu, pas ke shijuar më një herë gjitha. U dha dhash provimin e mjekësisë si ishte tetor, po s'ka bëj nëntor, fitoa mjekësinë dhe aty. Pra, aty doktorin nderuar ke fituar mundësinë. Aty shkollën e lartë, universitet për 6 vite. Aty fitoa mundësinë për të vajtur në shkollën e lartë mjekësi. Vetëm 6 vite kjo. 6 vite. Okej. Okay. Arrita me mundësi. Si ishte impakti i parë me Italinë? Ishte okay, shumë pozitiv. Fitove provimin, po. Ishte shumë pozitiv. Si ishte? Impakti i parë ishte shumë pozitiv, pse se mbrapa që dha provimi dhe ajo që ishte pak ditët e para të ambientimi, populli italian mu duk një popull shumë pozitiv. Shumë i këndshëm, i qeshur, edhe afrushëm për shqiptarët, me atë që mund të ke qenë dhe pak e shkuara midis Shqipërisë dhe Italisë. Ma ato e karizma tipike italiane, kështu. Po, ma dje u familjarizova shumë dhe me kolegët italianë, arrita të mbaroj mjekësin 6-6 vjetë, na që nuk kishim mundësi financiare, familjare atë kohë, gjithë këto 6 vite fitova bursat e mjekësisë, do të thonë mbahesha me bursën e mjekësisë, punoja në dikon studioja mjekësi, do të thonë çfarë më për edhe një herë, na thuaj edhe një herë tani për qëndrohemi. Pra, gjatë kohës që ke realizuar studimet në Itali, po, këto 6 vite ishim paralelisht ke edhe punuar. Kam punuar, lavapiati, puna është një virtu, besoj, unë më pëlqen
puna. Po si e ke arritur doktorin nderuar, sepse mjekësia 6 vite, do studim të madh, do shumë vite, shumë kohë me libra për të realizuar sukses shumë ato vite? Unë kam marrë mjekësin 6 në 6 vjetë, ma di e profesorët e mi në ato ko janë asu, kam qenë njëra dzënësit e parë shqiptarë në Universitetin e Lakullus, ata kanë qenë të sorpërzuar në Lakullat Italisë, në qendër, kanë qenë të sorpërzuar për suksesin edhe shpesin për të thithur, kam dhe një memorie fotografike që ata që mbaj, i lexoj një herë tekstin dhe mbaj mend i fiksoj. Kjo është një avantaj për mjekësi, plus më kanë ndihmuar dhe gjuha greke, pse shumë terminologi dhe gjuha italiane janë në terminologi mjekësore, edhe ka që një avantaj, mbarova mjekësin 6 në 6 vjetë, me 110 edhe me lavdi. Po pritna, të regota shi, po si e këshu, si modesti natyrë, dhe ne i thua me 110 me lavdi, po pritna shi, e mbarove mjekësin excellent. Excellent. Ha, ashtu së e të keqen. Të shi në trego pak ato vlerësimet përfundimtare që kanë qënë, si quen italisht? Qënë do djetë që e lode. Okay. Êshtë vlerësimi si të e komës... Po, maksimal. Djetë me lavdi. Wow. Djetë wow. Me lavdi. Aty ishte një, ma dje të dita e celebrimit që është bërë me gjithë komisioni, kanë qënë prindrit, edhe ngritur gjithë amfiteatri dhe gjithë komisioni, pse se presidenti që ka qenë rektori universitetit ka bërë një koment për mua, edhe ka dhënë një, si ta themi, një vlerësim edhe për prindërit. Pa diskutim. Për merita për, që... Se kam qenë të 10 më të mirë të kursit tim në ato 6 në 6 vjetë, 10 që më e parë që është diplomuar në atë vit. I vetëmi shqiptar bëhi fjala saj kohë? I vetëmi shqiptar kanë filluar në 2002, kanë mbaruar në 2008. Edhe ata gjithë paneli u surprizuan. Ka qenë një... Jo, është normale, po surprizuam edhe unë tani, edhe gjithë të leshikuës që në ndjekin anë e mbarë, që në ndjekin në këto momente, absolutisht që surprizë e madhe. Po, a ke patur gjatë këtyre 6 viteve, pa diskutim vështirësit kanë qënë të pranishme, po a ke patur ndo një moment, doktor, që ke thënë që unë do stop, do i lë studimet, nuk munde më, sepse edhe po punoj dhe duat vazhdoj studimet, por shumë shpenzime, tjere, tjere. A ke patur ndo një moment këshu shumë delikat? Mjekësia është një rrugë gjatë. Pa diskutim. Edhe ka dhe ato, si themi neve, ka up and down. Baj mënd që në një periud ishte viti 4, ka qenë njëna lëndët më të vështira, po dhe më të bukra që ka mjekësia, ka qenë lëndët e anëmitë patologike. Edhe aty jam njojtur me njëna profesoreset më të madhe që ka Italia për anëmitë patologike, edhe ajo më ka sugjeruar që kjo lëndë duhet mësuar si Biblia e mjekësisë, përse se është themeli për gjithë mjekësinë. Edhe bajmën që aji provim më zhdashur gati një vit e gjysëm që ta lexoj, të pregatitem shpirtërisht edhe teorikisht që të vetë të japë. Dhe aji ka që njëra provim që më ka vënë shpesher në një... Në pozitë, si të vështirë. Përse ka që njëna lëndët më të vështirë që ka mjekësia. Dhe pa diskutim shumë voluminozi do të ketë qënë. Ka qënë tre libra, janë librat nga më të më dhaj që ka mjekësia. Êshtë gjithë mjekësia, gjithë patologjit, që të anatomia patologjit. Pra, dhe fjartek mjekësia e përgjithshme. Anatomia patologjike. Êshtë, në thëmë, gjithë eventet patologjik të njëriu të thënë... Aty, të ka i provim. Ta i provim. E të ka që një provim më të vështira që unë... Pra, aty ka qënë pikrisht e i momenti shumë i vështirë për ty, apo jo? Ma dje, unë kam lexuar ka shumë për këtë provim, jam pregatitur në këtë mënyrë si një provim shumë të vështirë. Ajo ishte njëra pedagogët më të vështira që ishte në universiteti. Cili ka qënë rezultate që ke marrë? 30 në 30. Po ka qënë... Pra, ekselente dhe aty. Ka qënë ekselente. Aty ka qënë momenti pak me i vështirë, besojmë. Po, duke patur një eksperiencë të tilë, kjo të pregatit për fazën që vinë tjetra, që duhet të bësh më i fort, të pregatitesh. Gjatë kryrë 6 viteve, shumë sforcë, mundim, lodhje, knatësie pa fund me ato rezultatet ekselente tjere tjere. Printerit të kanë qënë afër, pra e braktisë në Greqi për të ardhur pas djalit në Itali, apo si? Jo, printerit kanë qënë në Greqi, në momentin që unë kam studuar mjekësin, ma dje me sa kisha mundësi gjithmonë, neve shqiptarët i kemi qik familja, bas, si do jenë,
Qa kam pasë mundësi, edhe i kam dimuar. Pra nuk i kiruaj të për vete, por ke kontribuar dhe tek baba jetë, tek nëna. I kam dimuar dhe është një pjesë e rëndësishme e jetës time, do të thënë. Bravo. Familja në përgjithësi. Bravo. Doktor, duke qënë se familja nuk ka qënë e pranishme gjithë kohë në studimeve të tua në Itali, për sëri, Shqipja jote mbete i perfekt. Si e realizoj gjatë kësaj kohë mungese të prindërve në Itali? Në të universitetit ishin dhe kolegë të tjerë në degët e tjerë në arkitektur, ose kishim mundësi që të flisim Shqip. Okay. Shpesher ishim 4 student kishte gjithë universitetit. Shqiptar, dhe imagino. Në 27.000 student italian. Vetëm 27.000, jo shumë. Ne ishim vetëm 4 dhe ishte ajo momenti imensës që ne takoheshim edhe flisim gjuhën Shqipe. Bravo. Edhe kjo ishte një avantaj, kishin anë Shqipëria. Pra në vazhdimësi ti tregon që je një patriot kështu. Është... Lënjat patriot, lënjat si ta themi. Është diçka që i mat, a i ka trashëguar dhe ne kemi ruajtur. Edhe keni përcjellur në mënyrën më perfekte të mundshme. Pasi ke kryer, doktor Kristo, pasi ke kryer 6 vite studim me rezultate të shkëlqyera, çfarë bëre për 6 vite tjera? Sepse synimet e tua, vizioni juaj për të ardhmen asnjëherë nuk u ndal, çfarë bëre? Pasi mbarove studimet, vijove më tej apo aplikove para se të kryeje? Duke mbaruar mjekësinë, dash provimin e shtetit. Mora licencën që nga Ministria e Shëndetësisë të jep të drejtë të ushtrosh profesionin si mjek i abilituar në Itali. Në të njëjtën kohë, mbrapa 3 muaj që mora licencimin, ishte 30 qershor, kam dhënë provimin për sa i përket për degën kardiokirurgji në Universitetin e Veronës, dhash konkursin për specializimin. Okay. Edhe fitova konkursin për në specializim dhe aty filloi profesioni im si kardiologu. Fillimisht doktori, pra je diplomuar si doktori përgjithshëm. U diplomova si doktori përgjithshëm, mbarova mjekësinë 6 në 6 vjet. Po. Pastaj dash provimin e shtetit, u abilitova si mjek, pastaj dash konkursin për kardiokirurgji në Universitetin e Veronës. Po, dega e kardiologjisë është ndarë me degën e kirurgjisë apo bashkërisht do të ecin paralelisht? Si funksionon? Kardiokirurgjia është një specializacion, është një botë absolutisht më vete. Më vete pse ne bëjmë operacionet në zëmër, kardiologjia bën pjesën e diagnostikimit të patologjive dhe të sëmundjeve. Neve bëjmë pjesën çik më të vështirë operacionet për sa i përket zëmrës. Pra, janë që të dyja si doktori ti nuk je vetëm kirurg. Ne automatikisht jemi dhe kardiolog, po jemi dhe kardiokirurg. Neve dim kardiologjin plus operojmë dhe gjithë problemin që ka zëmra. Bëjmë të gjitha operacionet në zëmrë plus unë jam specializuar në Irlandë edhe për kirurgjitë e mushkërisë. Kemi përgati kam përgati 400 operacione në mushkëri. Edhe ka qenë një eksperiencë shumë e madhe, është një botë më vete, edhe operacionet dhe kirurgjia torakale, edhe kardiokirurgjia, është një botë më vete. Është na tregon doktori nderuar, të lutem, momentin e parë që je përballur me bisturin, me një pacient, atë momentin e parë në shkollë, pastaj në karrierë. Momentin e parë mbaj mend që... Të ka rënë të fikët për herën e parë? Të fikët jo, pse se... Po kështu gjakun e për gjithandej, në për trujezë, në për gjithandej? Për momenti parë, impakti parë ka qenë pak i fort, me kuptimin që fillon një erë e re, një epokë e re për... Na përshkruaj pak atë momenti kur e pave pacientin e shkret aty. Gjithë filloi një ditë para operacionit, se shumë e rëndësishme që duhet të ta tregoj këtë si histori që ka qenë pacienti e parë. Okay. Ishte një zonjë italiane, po zgaboj të 65 vjeqë, një gjyshe e shkëlqyer, një nën kishte fëmijët e saj, edhe do bënte një substitucion të njëna valvulat e zëmrës. Edhe duke bizetuar, duke spjeguar problemet edhe operacionin që do bëjmë ditën e nesme, ajo më pyeti, do jesh ti kirurgu im që të më operoj nesër apo është dikush tjetër? Dikush tjetër. Unë i thashë jam, është ditë e parë e specializacionit, do jem pjesë e ekipit, po do ju spjegoj si bëhet operacioni, po do jemi njëna kirurgët. Kirurgu i madh ishte njëna profesorët e mi. Edhe i spjegoj që ky është një operacion shumë delikat. Kardiokirurgjia në 50 vitet e fundit ka bërë hapa gjigante. Pse se ne, unë aktualisht jam në një bashkëpunim
për sa i përket të bëjmë operacione për kardiokirurgjinë inovative. Jam në kontakt me një me profesorin që punon në Pekin. Jam me një profesor që punon në Tokyo, Japoni, do të thonë kemi kam një bashkëpunim Kinë, Japonin, edhe Londrën, po bëjmë një projekt për sa i përket kardiokirurgjisë inovative. Edhe këtë projekt duam edhe kam dëshirë që ta sjell në Shqipëri. Të shpresojmë. Pastaj zonja italiane, që të mos shkputemi të lutem. U bë operacioni aty filloi, domethënë ditën e nesme filloi operacioni. Ishte hera e parë që ti përballeshe? Ishte hera e parë, ishte hera e parë që po shikoja domethënë si bësh kjo për tregu për kuriozitetin e gjithë teleshikues. Ama të keqë, na tregu çfarë bëhet aty në atë momentin e parë. Filloi rrahrat e ze aritmia jote xhik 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 kështu apo jo? Jo, aritmia nuk filloi. Kishte të një moment të tillë? Momente ndonjë moment paniku e diçka apo jo? Të them vërtetën që kur u futa në mjekësi, thash që kirurgu duhet jetë shumë gjaftot. Pa, në skuptim që po. Edhe arrita atë ditën e kësaj, këti takimi, këti ndeshje të themi me pacientin tim, goxha i pregatitur në ana psikologjike. Bravo. Duke par operacionin, që është një operacion shumë artigianal, mu të themi italisht, shumë unik, nuk... Operacionet e zemrës janë shumë të veçanta, pse se neve kur operohet pacienti, shpeshherë pacientët mi thonë, po doktor, do ikni zemrën në vendi dhe do vini në vend tjetër, kjo nuk ekziston. Zemra është në vendin saj. Aty punohet. Ne punojmë aty. Unë aktualisht te specializacioni im bëj operacione me keyhole, si thonë anglisht, bëj me çare të vogla, përsa i përket mini invaziv, do thonë kirurgjin me çare të vogla tek krahori që operojmë valvën mitrale ose që përdorni edhe këto prerje të mëdha por më rrallë. Përdorim prerje të mëdha, por aktualisht na që kemi shumë pacient, vajza që mund të jenë pacient të rinj relativisht, edhe të gjithë kërkojnë dhe pjesën kozmetike. Kërkojmë të bëjmë sa më pak dëmtime. Është një operacion që përdoren zëmbra edhe mushkria që është një pomp, kemi një pomp ekstrakorporale quhet. Po. Pse se pacienti lidhet me tubacione, edhe zëmbra ndalet. Në atë moment neve kryejmë operacionet. Ndalet zemra, si thë doktor? Ndalet zëmbra. O, zot kim shirë. Pra, ndalet zemra gjatë operacioni dhe pastaj ristarton së punuari? Po, ne ristarton. Po, si kur që mos të ristartoj, që fa për dhe? Kemi... O, zot, të ka ndodhër ndo njëherë? Dër tani, jo. I shala nuk të ndodhë kur, o, zot, mos, o, zot. Pastaj zonja italiane, që farë bëri? Zonja italiane, vajtin operacion... E përdore bisturin të aty për të ndimuar zonjën këshu në tek operacioni saja, për jo? Isha pjesë bashkë me një... me dy profesore dhe mija atë tit, e përdora bisturim, sëse të gjithë në odha mundësia që të ishin pjesë aktive e operacionit të parë. Kuptohet. E kartikëgjiz. Zonja bajti e shumë mirë. Sa u rizgjati operacioni? 4 orë. A, vetëm 4? 4 orë. Po. Vetëm 4 orë. Aty? Ma di bajti në reanimacion, isha unë mjeku që isha prezent në momentit që ajo... U zgjua. Përmënd, po. Operacioni që ishte fillim e mbarim tek doktor Kristo Papa, cili ka qenë? Mba sa kove pas zonjës italiane? Operacioni që kam bërë, ka qenë brapa një vit e gjysëm, përse kjo specializacion është njëna specializacion më të vështira që ka. Më të vështira, pa tjetër. Kam qenë i asistuar në njëna profesorët, ka qenë shefi, që më ka dhenë mundësin që të filloja gradualisht, të bëja operacionin e parë, ka qenë... Të lutëm nga të rego operacionin e parë, kam kuriozitet malë. Ne e mërgjit të leshikuesve, shpejt nga të rego pak operacionin e parë atë keqë. Ka qenë aje operacion që quhet bypass, do me thënë, është kur zëmra ka arterjet, ka një ngushtim të koronaret. Kjo pacient, ishte një pacient relativisht rreth 70 vjeç, që ishte një ngushtim të njëna koronaret kryesore të majtat. Unë pregatita kom pacientin, hapet sternumi. A, pra, krahërori do të hapej, nuk bëhe pa hapur krahërori. Krahërori hapet në këtë rast. A, okej. Meret një arteria që quhet arteria mamaria, që është
në pjesën e majtë të krahorit, në momentin që hapet krahori, edhe bëhet një si tip qepje shumë delikate. Neve kemi syzet teleskopit që për smarrim, me syzet bëm bypassin, do të thënë arritëm të çojmë këtë arterien, ta qepim te koronare që ishte ngushtuar, e bypassojmë ngushtimin që ka. Edhe më dhe garantojmë. Ky bëhet që është një operacion që konsiderohet rutinë aktualisht për kardiokirurgjin, po shpeshherë ka dhe edhe raste që... Sa ka zgjatur ky operacion i parë yti? Ky operacion na që ka qenë i parë, i kam qenë në hapat e para, ka qenë gati të 5 orë, pse se e kam përgatitur vetë. 5 orë, doktor i nderuar, të rrish aty tek pacienti sekond pas sekondi, si funksionon, si kalojnë ato 5 orë? Ato orë kalojnë shumë shpejt për neve kirurgët, pëse se ne jemi ka shumë të koncentruar të përshëndruar aty. Të fokusuar të pacienti që kalojnë, pëse se qëllimi kryesor është që ky pacient të shpëtohet. Të shpëtohet edhe të vej në vazhdimësi pas të familja ti edhe të vazhdoj atë që është jeta ti normale, puna ose aktiviteti që edhe i bënë. Dhe në qëllimi, mua si doktor është që të shikoj pacientët e mi të jetë të këthejmë bas të familje të tyre edhe të normaliteti të tyre. Ky është qëllimi kryesor. Të shi, në treko pak i ndëruar e satisfakcioni ytë personal si doktor, po i gjithë doktorve në përgjësi, po konkretisht ytë, në momentin që kryet apo operacioni, e pastaj ti do të lësh apo jo asistentët të tu që ta kryen qepjen e tjere tjere, ato procedurat që do nëjë tregosh, të lutem. Kur del nga sala, a i ke shpirtin më të lirë, si ndihesh? Kur del në sala operacionit, ndihem shumë i liruar që të gjitha shkojnë mirë. Pse se... A diskutimi lodhur, as nuk e diskutoj fare, po... Lodhja është pjesë e punës. Po gëzimi më i madh për mua është që të gjitha shkuan mirë, nuk pati komplikacion se këto janë operacione shumë të vështira. Një distracion, një moskudesje i pacientit mund të jetë fatal për pacientin tonë. Neve duhet jemi kur një person... Të ka ndodhur ndonjëherë doktor që i ke patur ndonjë komplikacion të situatës? Deri tani në 10 vjet që ushtroj profesionin kardiokirurgut, në momentin që futen në sallë, mbyll telefonin, jam i koncentruar 100% te pacientin, pse se është si ai pacienti që të ka dhënë çelësat e shpirtit dhe të zemrës së tij. Edhe do shërim. Aty është vetëm Zoti dhe doktori, askush tjetër. Askush tjetër. Deri tani, të jemi sinqert, kanë shkuar mirë. Me ndihmën e Zotit, me shumë punë, me shumë përgatitje teorike edhe praktike, po dhe me ndihmë edhe me trajnim, sepse ky specializacion do shumë trajnim. Unë kam qenë në Gjenevë, kam punuar për kardiokirurgjinë kongenitale. I kanë në Houston, kam qenë për transplantet edhe për atë që quhen zëmrat mekanike. Trajnim. New York, jam kthyer në Irlandë, jam specializuar për mushkërit, kam qenë gati 3 vjet e gjysmë, kam punuar në kardiokirurgji, po dhe në kirurgjinë torakale në Irlandë. Po New York, pse, si gjithë bota, po tenton të shkojë në Amerikë, ti erdhe në Londër. New Yorkun nuk e kam lënë, aktualisht jam në një bashkëpunim me Weill Cornell University, me profesora Vjeri Noc, jemi duke bërë botime shkencore, jam në kontakt me kolegët e New Yorkut, edhe me John Hopkins University, me Yale, isha në një simpozium shumë të madhë me John Eleftheriadis, që është një nga babalarët e Yale University, është me origjin grek. Jemi duke përpiluar edhe duke bërë projekte të ndryshme bashkë me ta. Një bashkëpunim ose një armë në Amerikë nuk ekskludohet, po aktualisht destinim... Aktualisht, stacioni im për momentin është Londra. Bravo. Doktori, ke shëtitur pra Shqipëri, shpirti e zemra aty dihet. Pastaj Greqi, Itali, Zvicër, Amerikë, sa vende ke punuar? Në sa vende ke shprehur gjitha talentin që t'ka dhuruar Zoti, gjithë punën, sakrificën tënde, në sa vende e ke shprehur për të shëruar, për të shpëtuar jetë, etj. Aktualisht, janë 5 vende që unë kam ushtruar dhe... Pra, që janë, cilat janë? Itali. Jam në Greqi. Okej, një sekundë të lutem. Në Itali, sa pacienta ke shpëtuar? Në Itali, pata një fatë madhë,
sepse dhe komuniteti shqiptar ku kam jetuar dhe në Lakula dhe në Verona, madje edhe në gjithë të veriun të Italisë ka qenë një numër shumë i madh në pjesën e Lombardisë. Lombardisë edhe okay. Të Venetos, sepse Verona. Okay. Aty kam kërkuar brenda mundësive të mi të ndihmoj ajsa ka mundësi të gjithë shqiptarët. Po dhe edhe pacientë italian, sepse kam qenë në Itali. Po dhe shumë shqiptarë që kanë qenë në vështirësi. Sa mund të shkojë një shumë e përafërt e pacientëve e atyre jetëve që ke shpëtuar pikërisht në Itali. Në Itali. Përafërsisht, nuk ka problem. Në Itali, në atë Veronën e vogël kanë ardhur gati 20,000 shqiptarë që më kanë vizituar. Që unë i kam vizituar, i kam ndihmuar, masës kam pasur vetëm nevojë kardiologjike, i kam ndihmuar për diçka tjetër. Edhe diçka tjetër. Kanë qenë rreth 20,000 shqiptarë. Okej, në Greqi tani. Në Greqi ka qenë, kjo është edhe këtu ka merit edhe profesori që unë bashkëpunoj në Gjenevë, profesor Kalangoj. Neve, a i ka një fondacion humanitar që quhet Ndihmojmë Fëmijët. Qëllimi është që me Kalangojn kemi operuar 3 fëmijë grek aktualisht në Greqi, plus kam ndihmuar shumë pacientë shqiptarë që kanë pasur probleme kardiologjike ose konsultime ose probleme ose nevojë për operacione, plus kur edhe operacione dhe në Greqi. Numri shumë i madhe në Greqi. Sa mund të shkojnë në Greqi? Në Greqi mund të jenë të gati 2-3 mijë shqiptarë pa frikë. Pastaj në Zvicër? Zvicër, në Gjenevë, komuniteti shqiptar në Gjenevë mund të jetë rreth 27,000 shqiptarë vetëm në Gjenevë, shqiptarë dhe kosovarë. Që janë të pozicionuar aty nga Shqipëria madhe, po? Janë të pozicionuar në gjithë krajina, dhe në Kosova, edhe në Shqipëri. Po, se ne do themi shqiptarë, Shqipërisë madhe, se na pëlqen ashtu. Aty madje jam njoftuar me shumë shqiptarë, me shumë patriotë, me shumë madhëtarë, që kanë kërkuar ndihmë për sa i përket, kanë ardhur te spitali Universitar i Gjenevës. Shumë nga ata kanë pasur nevojë për operacione, i kam operuar. Shumë nga ata i kanë mbajtur në shtëpi pse se kanë pasur prindit e tyre të moshuar që nuk ishin mundësi që t'i transportonin etj. Mora çantën time si doktor edhe kam vizituar edhe në shtëpi. Ajo çanta tipike. Çantën është, unë besoj që ky është një mesazh për të gjithë që bëjnë mjekun. Çanta e doktorit duhet të jetë gjithmonë me vete, me ilaçet, me stetoskopin, me gjithë pajisjet që unë mbaj mend që ishte një profesor i vjetër i kirurgjisë gjenerale e përgjithshme në Universitetin e Lakulës, që ishte 89 vjeç. Edhe nuk mund të haroj, edhe ai tha në këtë orë që unë do të jap leksion, duhet të mbani mend një gjë tha. Që çanta e doktorit mund të shpëtojë jetë njerëzve. Absolutisht e shpëton. Edhe, ajo ka ndodhur me ty kur? Ajo ndodhi me mua në... Disa herë ka ndodhur, po që është më tipike ta përmendim. Ndodhi në një event, unë isha në një udhtim profesional në Irlanda, bashkë me bashkëshorten time, po iknim për në Itali për një impenjim profesional. Ka ndodhur një emergjencë, në avion ishim rreth 5,000 metra lartë, midis Irlandës dhe Italisë. Një pacient irlandez pati një pushim zëmre. Unë një natë para kam, gjithë natë kam qenë operacion. Edhe atë moment... Ata ditë në mëngjes po fluturoje për Itali? Po fluturoje, kisha marrë çantën si gjithmonë me atë profesorin e famshëm. Edhe është bërë thirrje na piloti i parë që... Po a na ndihmon dikush? Po ka mjek ose dikush që të japi një ndihmë sepse kemi këtë emergency. Edhe kam vajtur me një shpejtësi rufe, duke dhënë ndihmën time edhe duke patur pajisjet, kemi filluar atë që quhet reanimimi i pacientit. Pra gjendja ishte absolute kritike. Shumë e keq, shumë kritike. Kritike pse se i vura edhe pajisjet që isha me vete edhe zemra sporante, fillova duke masazhuar pacientin. Stewardesat ishin të shokuar se njerëzit shpesh mund të bëjnë simulacion në për klinik ose është ndryshe kur e ke aty për aty, është situata komplet ndryshe. Të gjithë pacientin mbrapa 2 minuta gjysmë që u po bëja masazhin kardiak u përmend. Filloi përmendje, atë moment fola edhe me pilotin se piloti ishte A nuk pat doktor një ulje emergjence diku apo jo? Fola me pilotin, i thash që duhet sa më shpejt të uleni te aeroporti më i afërt.
Ai tha që për 15 minuta mund të arrim, na që vuri me shpejtësi motorat, mund të arrim në aeroportin e Veronës, ku unë brapa 15 minuta ka ardhur të gjithë ambulanca, gjithë reanimatorët, kolegët e mi. Po që pacientin e kanë gjetë në jetë. Pacientin e gjetën në jetë, e morën në jetë, ma dje unë me pacientin vajta e vizitua në spital, edhe sot edhe kësaj dite kemi ruajtur korespondencë me pacientin. Mos më thuaj. Pse se ishte irlandez, vindin e qyteti Dublin që unë jetoja dhe punoja në të kohë. Në treko pak ato falenderime zyrtare të qeveritarve, se ti nuk i thej, po i di unë, i them unë. Unë ti kujtoj ti shprej gjitha ato falenderime që të kanë bërë nga njerëz nga më të shumë, por kryesisht qeveritar për atë çka ti ke shpëtuar një jetë mbi 5000 metra lartësi. Ka qenë shumë falenderime. Po, na thuaj ndonjë kështu. Sa dukash, janë shumë po. Njëna embrat e qeveritarëve? Jo, mos thuaj emra, nuk ka problem, po një falenderim që t'ka emocionuar më së shumë ti, apo përveç pacientit, se pacientit ka falenderuar më shumë se gjithkush. Shumë veta më thanë, një falenderim ose komend ishte që je një ero, unë bëra detyrën time atë moment si... Sa frikë patën vetë vete? Zero frikë. Pa nuk patë frikë o doktor, sa ty shumë një situata fillone degradonë sa... Sa do pak, neve, do shta dhe panik të kë pasajgjerët. Ky profesion për konsiderohet mbretëresha e gjithë kirurgjive. Ky po ke frikë në vetë vete, nuk mund të bësh kardiokirurgi. Doktori, ke tomsti, bësh ndoj herë me nervat e jo? Jo. Kërkoj të ruaj gjaftësit. Halal, qo, bravo, je i ma, doktor Kristo Popa, me të vërtit dashur të leshikus është emocionuese, sepse një person ka që arritur, me ka që shumë famë, jo vetëm në Italië, Greqie, Zvicër, Amerikë, absolutisht jo vetëm në UK, po gjëja që të bënë mësë shumë të përshtypje, përveç kualifikimeve, profesionalizmit, pa diskutime tjerë, thjeshtësia e ti është karakteristikë, me të vërtit shumë e veçantë, si e ruan këtë thjeshtësi? Është një pjesë e karakterit tim. Që i gjithandej, gjithmonë? Jam, unë dhe pacientit tim e vë në pozitë që a i të ndjetë si kur ka një person të familjes të ti. Si e njëtën e përdiqme? Me familjen të në, me bashkëshortin, me djalin? Unë jam njeri shumë i ngrotë. Je ka që thjesht këshu? Jam i thjesht, kërkoj të jem sa më prezent me familjen time. Bravo, përshëndesim fort. Se kemi rasta përshëndesim. Po thua e për të keqen. Për fatë keq me impenjimet e mija profesionale, konferenca, simpoziumet, operacionet, koha është pak e limituar, po kërkoj që të jem sa më ko me familin time, me djalin time, kam i djalë 3 vjeqë e juzëm. Në kesh me jetë, e me shëndet. Edhe me bashkëshorten time. Në tregu pak si më njohur me bashkëshorten. Se ti në për fluturimime, gjithandej në për kolegje, në për universitete, në për mastera, doktoratura, super doktoratura. Tash në tregu pak njohin me dashurin e jetës. Njoja, jonë është bërë në universitetin e Veronës. A, në Verona, okej. Jemi jotur, unë isha në specializacion, ajo ishte në postudion dhe për psikologi. U njojtëm në universitet, ma dje kemi dhe për një muaj kemi dhe për vjetorin. Vukur edhe i qindë. Falem derit. Jemi njojtu të qyteti Roma e Julietës. Pa diskutim të qyteti dashuris, pa diskutim. Edhe ma dje aty ju martuam të qyteti Roma e Julietës. Ka patur ndo një diçka lidhje me historinë e Romeo të Julieta dhe edhe Romeo Julieta papa? Ka patur ndo një lidhje kështu të vogël? Kjo ka qenë një lidhje që ka përfunduar bukur, me kuptimin që ne jemi martuar. Jo, ka patur në sensin që aty, në gjitha jo bukuria asaj, se pritë zotë, mos zotë të përfundimi, po. Neve, na që ishte një dashuri me shikim të parë, si themi, unë realizova një hëndër që kisha dhe unë dhe bashkërët e me që ne të martuashim të shpia e Romeo e Juliet. E pra, aty doja dilja, pikrisht aty. U martuam të shpia e Romeo e Juliet, pëse se ishte një kurzim i dashuris tonë. Absolutisht. Peso ishte njëna eventet më të bukra në jetën time. Ka qenë ceremoni shumë e madhe, me shumë pjesë marës? Ka qenë ceremoni me miqe, me shok, me familje tona. Më pas është bërë një dark në njëna restorantet të pjaca kryesore, në Vittorio Emanuele është njëna restorantet kryesore të Veronës, ku aty kemi kaluar
një event shumë të bukur. Përveç se këtyre dhëndeve që sapo ke përmendur doktori pra dhe studime të tjera të tjera, a pëlqen që të vijosh prap përsëri me vizita për shembull Dubajin që ne kemi fiksim, kush nuk e ka fiksim. Na thuaj. A ke menduar ndonjëherë që të shkosh, të ndryshosh jetën tënde, okay, të shkosh për turizëm një herë kështu për holiday, pastaj të përqendrohesh aty apo asnjëherë tjetër? Në Nëndor jam I ftuar në një simpozium të Heart and Valve Conference, do bëhet në Dubai, e pastaj do jem në Abu Dhabi, jam I ftuar që do flas, do prezantoj një nga punat e mia, është një nga punat që po punoj, kam gati një vit që do bëhet një botim shkencor jam duke e bërë me Royal Brompton Hospital. Fantastike. Për momentin e gjej veten shumë ngrohtë këtu në Londër. A ke qej shumë të shëtisësh, të shikosh shtetet të ndryshme në botë? Besoj turizmi është kulturë. Patjetër. Duke pat brenda mundësive të mia me impenjimet profesionale, sa kam mundësi shpeshherë bashkë me bashkëshortë edhe me djalin, kërkojmë që të rreth parë të shikojmë pak Anglinë, që është një vend që bie shi, po është shumë I bukur. Edhe kërkojmë të vizitojmë Anglinë, po në përgjithësi na pëlqen të udhtojmë. Pra, udhtoni shumë apo jo? Udhtojmë aq sa kemi mundësi, udhtojmë, udhtojmë. Cili prej shteteve nga këto që ke parë me qindra deri tani të kanë ngelur më në shpirt, më në zemër, më në mendje, që ke patur një preferencë? Një ose çike, pse jo? Një nga shtetet që më pëlqen është New Yorku. I dyti është Vienna, Austri. Po ç'ne Vienna këtu? Vienna, apo thjesht si qytet? Vienna thjesht si qytet, pse se... Me qëfar më bartë ajo? Me bajma kur e kam vizituar Vienën, më ka bërë një përshtypje shumë madhe për atë që është gjitha arkitektura e Vienës. Pa diskutim. Është njëra qytetet klasike, edhe Budapest më ka pëlqyer, gjithë të qytet që ku kalon lumi Danubë është janë të bukra, Po, Vienna, New Yorku, Londra, kanë qenë këto tre qytetet më të... Doktori, nuk më tregove, më falë, nuk më tregove sa gjutë huaj e fletë, se ti andejt, ndej studime atjere tjerë. Pra ti të tregon që I për dredh një 5 gju, mos më? Flasim, 4-5 gju. Okej, pra se shpeti dhëtë kemi edhe poliglota, po jo? Për momentin... Aty afer. Aty afer. Përpiqemi të mësojmë pse se teknologjia... impenjime profesionale, aktualisht, si ju thash, jam në kontakt me profesorën a Pekini, Japonia, jemi në projekte të ndryshme, sa më shumë gju, kjo kryon mënyra të lidhesh më lecim. Më komunikime tje tje. Doktori, a rinë që të amenagjosh mirë kohën, familje, punë, studime pa fund, kërkime pa fund, djali vogël I yti, ai patarush I vogël që non stop babi, mami. Si a bën? Merresh ndonjëherë me veten me ndonjë palestër, me ndonjë sport kështu pasionja diçka? Një pasionet e mia kur kam kohë është kitara. Po kur ke kohë ti? Kur kam kohë? I bje kitarës. I bje kitarës. Po e ke mësuar kitarën? Kitarën e mësuar në kohën time të lirë edhe me shumë ndihmën e mamas time. Kur isha fëmijë në Greqi, mamaja investoi shumë që deshte, ajo vetë I bje pianos. Wow. Edhe ëndra e saj ishte që unë të mësoja një kitarën, pse se ëndra e saj është që të shikoj ty duke qenë me shoqërinë tënde duke lozu kitarë. Edhe kitara, edhe muzika është një diçka që mua më relakson. Edhe si familje na pëlqen në përgjithësi. Të lutem, na trego pak momentin që e the pas kuintave, që shumë interesante gjatë operacionit për dorë muzikë. A nuk të shpërqendron për durimi I muzikës në ato momente shumë delikate? Muzikën neve, unë dëgjoj muzikë klasikë, me zë të ullët në salon operacionit, Shpesher, ne jemi një ekip I madhë kërë bëjmë këto loj operacione në zëmër, jemi gati 10 veta që operëm. Pa diskutim. Edhe kjo është suksesi që të gjithë neve të kemi një koordinim edhe... Pra, gjithë janë mirë, si tim, si skuadrë, gjithë janë mirë. Kjo është suksesi që pacientit të jetë, që të shpëtoj pacientit jonë. Unë jam një person që kërkoj... si thonë anglezët, të jem një team leader edhe një work leader, në përsem të afroj të gjithë edhe të bashkoj. Pse se shumë rëndësishme, duhet të kesh një coach, të udhëheqësh ekipin tënë,
Po edhe muzika në momentet e saj më jep mua personalisht kur kam mundësi e përdor që më jep të jap 1000% të vetes time. Bravo. A mund të kemi një shifër të përgjithshme sa operacione ke kryer deri tani apo nuk e realizon? 1200 operacione open heart, kam bërë 30 operacione transplant veshkash, kam qenë 7 transplante mëlçi, janë 78 transplante zëmre. Edhe janë 100 ECMO. Po të shina të rego pak inderuar, që lidhje kemi me veshkat? Kjo është, janë të certifikuar. O zotë, po me veshkat që ne? Janë bërë edhe 400 operacione që jam në Irlandë, që kam bërë lobektomi dhe operacione dhe transplante dhe mushkërit. Po sa vite karierë ke punë, ma thuj dhe një akrutëm? 10 vjetë. Për vetëm 10 vite inderuar, ke bërë 1200 operacione. O zotë. Po të lutem ma të rego pak atë çlidhje kemi me operacionet e veshkave. Tani, njëra pasionet e mia, edhe këtu është ky projekti ndërkombëtar që po, po ju thash, është që për sa i përket transplanteve. Nuk, kur kam qenë dhe në Verona, kam qenë pjesë e ekipit të transplanteve, edhe aty kam bashkëpunuar shumë ngusht me kardiokirurgët, kirurgët general, edhe me kirurgët që bënin transplantin e veshkave të mëlçisë dhe të zëmrës. Ma di e kemi, është bërë dhe një operacion që janë bërë dhe veshkat, edhe mëlçia, edhe zëmra në të njëjtën kohë. Do të thënë, jam të njëjti person? Të njëjti person. Jam marrë një donator, edhe të gjitha janë implantuar. Dhe kemi bërë dhe në Irlandë këtë dhe në Angli. Do të thënë, është një... Po i shkretja i pacient pas ka qenë shumë i shkatruar, shumë i smurë. Po ju dha mundësia që ai pacient ishte i vetmi në 2 miliardë gjysmë në atë moment që mund të merrte këto organet, edhe ishte në momentin e dur ai pacienti që mund të akseptonte organet. Pra që ti pranonte. Po, ishte i vetmi që mund t'i pranonte. Edhe tre ekipe kanë operuar njëkohësisht. Dhe ka zgjatur si operacion, si procedurë mbi 7 metor, pse se problemi kur bëhet transplantet është që, sidomos i mëlçisë ose i zëmrës ose i veshkave, është që kemi probleme gjakderdhje, humbje gjaku ose hemorragjia. Do të thënë, komplikacioni më i vështirë, më i rrezikshëm për neve është hemorragjia. Doktori, në ato momente... Sidomos të mëlçia, pse se mëlçia është ajo që prodhon dhe gjithë komponentet për që gjaku të pikësit dhe gjaku, pikësin e gjakut. Doktori, po në ato momente duhen sa kilogram gjakë rezervë që duhen aty në salë? Në rastet të tila, që se janë rashe shumë të rrava, sa mund të shkoj sasia që duhet? Paka shumë. Në këtë rast, kanë qenë 20 qeska gjakë. Prandaj, dhuroni sa më shumë gjakë, pëse se dhuroni jetën. Absolutisht. Kjo është një mesaj shumë... Neve që bëjmë kardiokirurgjinë, kemi shumë nevoj për gjakë, për pacientët të anë, dhe besoj që është diçka që të gjithë. Edhe unë, kur kam mundësi, vete dhuroj gjakë, po besoj të gjithë neve mund të japim 5 minuta ose gjysëmore në koha jonë, mund të shpëtojmë dikë, një familjar, një mik, një kushuri ose... Si mund të dhuroj gjakë, sa herë? Sa herë në vitë? Gjaku, në përgjithësi, bën një sërë testesh, fillimisht, po nuk ekzistojnë probleme si anemia ose probleme infektive, mund të jepet, mund të durohet një ose dy herë në vitë. Jo në? Unë besoj që një dy herë në vitë... është mëse mjaftueshme. është mëse mjaftueshme, njëri ka bërë detyrën e ti si qytetar dhe si njëri. Wow. O, doktori, sa shumë gjëra kemi për të pyetur, sa shumë gjëra dashurmiq kemi për diskutuar me doktor Kristo Popa, e kardiokirurgun, e mirënjohur tashmë në disa vende të botës, dhe kemi fatin që e kemi në mesin tonë, pikrish këtu në kryeqytetin anglez në Londër. Minutazhi na ka përfunduar dashurmiq, po do i kemi disa minuta shtesë për disa pyetje të vogla. Ndonjë projekt tjetër i nderuar, përveç atyre që sapo përmende me Japoninë, me Kinën, diçka tjetër? Projekte jo shumë të largëta, pra bëhet fjalë për projekte të afërta, të ardhmen e afërt. Po, për projekte të afërta, aktualisht jam në kontakt me shumë kolegë që dhe në Shqipëri, edhe në vendet e Komitetit Evropian, edhe në Amerika, Japonia. Edhe shumë shqiptar kolegë më kanë kontaktuar që janë mjek, edhe kemi shkëmbyer, madje kam qenë me një kolegë dhe dua edhe ta falenderoj,
sepse kam pasur unë nevojë në këtë rast të kërkoj një opinion, ka qenë Fadil Brovina. Uh-huh. Është një onkolog në Gjermani dhe duhet e ta përshëndes kolegun. E përshëndesim, patjetër. Punon në fushën e onkologjisë, uh-huh. Është punon në 10 klinikat më të mira në Gjermani, edhe është një talent për onkologjinë. Unë bëj pjesën e onkologjike, kardiake, mm-hmm. kam kërkuar dhe opinion dhe për fushën time, po edhe për fushën... Në kuadrë të këmbimit të eksperiencës, pa diskutim. Po edhe për pacient që kanë qenë, kanë pasur nevoj në pikpamje onkologjike dhe... pse jo? Kjo është globalizacioni, më kanë kontaktuar shumë kolegë edhe njerëz që kërkojnë opinionin në Suedia, Shqiptar, Kosovar... Zvicra, janë a gjithë bota që kërkojnë këshilla. Një projekt që mund të jetë është një event që të mbledhi shqiptarët. Të shpresojmë. Të shpresojmë që të... A ke menduar ndo një herë që të kthehesh një ditë për të vijuar aktivitetin të në fuqishëm në Shqipëri? Mund të jetë në planet e mirë në të ardhmen. Duhet të japë një kontribut përsa e përket fushës të kardiologjisë. Jam në kontakt me kolegët shqiptarë. Që janë shumë të përgatitur, ka shumë kolegë që po shkëmbej me opinione. Pse jo, mund të jem një konsulent i jashtëm për Shqipërinë, ose në të ardhmen edhe të jem prezent për sa i përket teknikat të reja që po bëjmë këtu në Londër. Mm-hmm, pa diskutim. Doktorin nderuar... Sidomos për fibrilacion atriale, edhe janë, po bëjmë 4 operacione që aktualisht bëjmë vetëm të spitali Lyon, që është për mitralen, që e Tendajnë. Janë bërë vetëm 200 operacione të valva mitrale, me një qarje shumë të vogël të krarori. Mm-hmm. Aktualisht, jemi e vetëmja qendër bashkë me 300 amerikane, janë bërë vetëm 250 operacione në gjithë botën. Të tilla, të këtij nivelli, të kësaj kategorie, po. Që është një inovacion. Absolutisht, pa asnjë lloj diskutimi. A ke menduar ndonjëherë që mos famë për këtë shpëtim, të lutem, që ta lësh mjekësi dhe të merresh me politikë? Jo. Jo. Sa të prerë ma tha përgjigjen. Besoj jeta, besoj se ke lindur për mjekësi, pikë mbaro. Jeta ime është bëj mjekun të shpëtoj sa më shumë jetë e njerëzve, të ndihmoj, por nuk besoj që politika është një në planet e mia ose doktori ti je shumë natyrë altruiste. A ka ndonjë moment në jetën tënde që ti je pse jo edhe egoist për një X arsyeje? Nuk mund të jem egoist pse se karakteri im është bërë në këtë mënyrë që nuk mund të jem egoist. Jam kursesi. Kursesi. Madje kam kërkuar edhe këtu, po bëjmë evente, po kërkoj të ndihmoj sa më shumë njerëz. Nuk ka fare ego këtu, duke dhe një ndim të njerëzit, të shqiptarët, të komiteti, të në përgjithësi të njerëzit, nuk mund të kesh ego. Unë bëj një profesion që du t'jesh uman, edhe egoa nuk ka vënd. Pra, ke vitëm një vit që ndollësh në Londër, apo po, jo? Një vit i diçka e dhe sa i lidhur je me komunitetin shqiptarë këtu? Për momentin... Pra, merë pjesë në do një fest, në do një angazhim, në do një ceremoni? Për momentin jam kontaktuar në komiteti shqiptar okay. Për të bërë evente, për të ndimuar, ma di edhe na intelektual, edhe na historiku Marim Ema, duan të vinë shumë personalitete janë të njojtur me prezencën time në Londër dhe më kanë kontaktuar, po dhe unë jam shumë i gëzuar që njerëz në Shqipëria duan të vinë edhe të... Fillojnë një organizim të komitetit shqiptar. Besoj, komitetit shqiptar është një element, një potencial që po të krijoj një organizim, mund të ketë një potencial shumë të mirë në Britaninë e Madhe. Edhe më të madhe. Edhe më të madhe. Kuptohet. Duhet një bashkëpunim. Patjetër. Bashkimi bën fuqinë. Doktor i nderuar, do të kisha dëshirë të merrja nga ju pikërisht në këto momente një mesazh për gjithë ato treja që po e braktisin Shqipërinë. Për arsye tashmë dihen, ekonomike, politike etj. Etj. Por po e braktisin, cili do të ishte ai mesazhi kuptim plot i doktor Kristo Papa. Isha në një simpozium ndërkombëtarësh që u bë këtu në Londër. Edhe jam ndeshur me elitën ndërkombëtare, edhe kjo ka qenë një nga pyetjet që un kam bërë. Edhe më është bërë, në gjithë bota kemi qenë të rinj në një nga forumet më të mëdha ndërkombëtarësh.
Unë besoj që aktualisht Shqipëria me potencialitetin e saj, pak me ndihmën edhe të shtetit, besoj që është shumë e rëndësishme kjo, pse se shteti është një pjesë themeli që duhet t'i japi një suport rinisë së saj. Rinia është shpresa, është oksigjeni i një shoqërie. Edhe besoj që të rinë edhe të rejat, që kanë edhe mundësin, po dhe duan të japin një kontribut, duhet të jenë aktiv, duhet të marrin vlerësimin e tillë që shoqëria shqiptare ti integroj, shteti duhet të japi një ndim, që unë besoj që gjëja kryesore në Shqipëri që aktualisht duhet të punohet është punësimi. Duke patur një punësim është shumë e vështirë sepse me ato kapacitet që ne kemi me mundësitë ekonomike shteti bën një pjesë, po mund të ketë një përmirësim për kësaj, përkë pse se njëri kur ka punësimin mund të ketë mundësinë për shëndetësinë, mund të ketë mundësinë që të shkolloj fëmijët e tij, edhe është një chain si thon anglezët që lëviz. Besoj jemi nuk jam pro i ikjes masive të elitës ose të intelektës, jam pro i një që rinia shqiptare duhet të marri pak në duar fatin e saj. Duke studiuar, duke agjornuar, duke qenë prezent, besoj edhe shpresoj edhe me liberalizacionin e vizave, shumë fonde edhe nga Komiteti Evropian mund të vinë në Shqipëri, mund të bëjmë projekte për të rinjt. Unë mund të kem projekte që mund t'ia prezantoj shtetit shqiptar ose komunitetit shqiptar ose shteti mund të kërkoj opinionin ose të ketë një shkëmbim. Besoj që ka hapësira për mësimi. Kjo është një gjë. Një mesazh ju dua të jap punë te spektatorët tuaj është që televizori juaj është një sinonim suksesi. Edhe unë dua që sa më shumë veta ta ndjekin televizorin tuaj, është një faktor për shqiptarët këtu në Angli, që është një komitet i madh, me sa më kanë thënë, do të jenë rreth 100-200 mijë shqiptar. Mbi 100 e sa mijë shqiptar. Po besoj është një mjet komunikimi. Unë personalisht e përdor, agjornojmë. Faleminderit. Përdoreni. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë suksese Dr. Kristo Papa, kardiokirurgu ton të mirënjohur, me të vërtet shumë suksese në ato kërkimet në fushën tënde të mrekullueshme të kirurgjisë, të kardiokirurgjisë, më fal. Dhe me të vërtet është kënaqësi e veçantë që një shqiptar si puna juaj ka qenë sonte me ne këtu me gjithë teleshikuesin tanë të nderuar dhe radhitet në listën e gjatë të personazhit Alp, një tjetër person shumë i suksesshëm, një tjetër shqiptar shumë i suksesshëm, radhitet në listën e gjatë atyre shqiptarve që tashmë po bëjnë buj në historitë e disa vendeve të botës. Kështu që edhe doktor Kristo me të vërtet kënaqësi që i rreshtosh asaj liste të madhe. Shumë suksese për ty, për familjen tënde, për punën tënde, shumë bujare, shumë fisnike, shumë të mrekullueshme, tepër të vështirë. 30 sekonda, kështu publikisht, unë do të jem me ty në sallë të operacionit. Më shumë se 30 sekonda kërkoj ndjesë. Është një kënaqësi, jemi pritur. Unë të falenderoj për gjithë ato përpjekje, për qenë pjesë në sallën e operacionit në një ndërhyrje kirurgjikale. Për 30 sekonda publikisht e pranoj. Për jemi më tepër. Është çik taf, është çik. Ishte një krajsi. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Dashur teleshikues të Albukej TV, dashur miq të personazhit, kemi qenë së bashku me një tjetër person shumë interesant, me një mjek, me një kardiokirurg, doktor Kristo Papa, një djalosh i ri, më fal, të ta përmendshim datinjën. Vetëm datinja 84-shi. Për gjithë ju që nuk e besoni sukseset e tij, datinja 84-shi, llogaritë sa i ri në moshë, por me sa fuqi, me sa eksperiencë dhe me sa famë dhe shpirt po punon ky djalë, jo vetëm në Mbretërinë e Bashkuar, por gjithandaj po jemi me faqe që e kemi sot për sot këtu. Kush ka nevojë dhe na komitet shqiptar, që në Londër, mund të më kontaktoj në emisionin tuaj. Jam në disponibilitet. Dhe mund ta gjeni doktorin tek spitali Royal Brompton Hospital në Chelsea. Në Chelsea. Okej. Okay. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Dashur miq, vazhdoni të qëndroni me programacionin e Albukej TV në Vim. Na tani mirë shikim të këndshëm.